Pas ditë në kësaj të hënë në akseru Gorë Korç Pogradec, pranë fshatit Sumiz, Maliç, shtetasi AC duke drejtuar një automjet tip Volkswagen, ka humbur kontrollin mbi drejtimin e tij dhe automjeti ka dalë nga rruga. Për pasojë është dëmtuar shtetasi GD, pastaj gjerë automjet i cili u transportua për mjekim në spitalin e Korçës. Gjithashtu dy persona të cilët ishin vlezë me njëri tjetrin janë gjendje të mirë shëndetësore. Ata ishin pasagjer dhe pudhotonin nga Arseka në drejtim të Tiranës. Grupi hetimor po punon për përcaktimin e shkakut të daljes nga rruga.